Bashkia Gjirokastër po ndërhyjë në lagje të ndryshme të qytetit për përmirësimin e infrastrukturës së brendshme rrugore. Aktualisht, strukturat e Agjencisë së Shërbimeve Publike të këtij institucioni janë duke ndërhyrë në lagjen Granic, ku po punohet për bërjen e disa shkallëve prej betoni, pasi në vendin ku po përmirësohet infrastruktura kishte vështirësi për qarkullimin e banorëve në këtë lagje. Ne prej disa ditësh kemi duke ndërhyrë, si që shikojnë tek lagja këtu Granic, duke pa që ishin të domosdoshme ndërhyrjet siç po bëjmë, sepse ndihmon njerëzit, komunitetin, si mund ta themi, ndihmon për kalimet, sepse ishte domosdoshme, dhe edhe po aq të bëhen të gjitha këto, është një ndihmë e madhe, do të bëhen siç kemi në vazhdim, do të vazhdojnë të tjera. Aktualisht tani për momentin jemi duke bërë shkallë pasi mbaruan këtu, se kjo pjesa këtu mbaruan shkallat. E tani po vazhdojmë segment gjithë të kështu të shkallat dhe si që janë këtu do bëhen të gjithë. Ndërhyrjet që po bëhen këtu janë gjatësi të konsiderueshme, si mund të thuan, dhe nuk janë gjëra të vogla. Është një punë e përditshme që vazhdojmë dhe do të vazhdojmë. Ndërhyrjet e tilla për përmirësimin e infrastrukturës rrugore do të shtrihen edhe në zonat rurale të Bashkisë Gjirokastër.